Ne kemi humbur besimin vetë. Po, ne kemi zhbër, kemi nënvlerësuar vetë, kupton sa çfarë niveli të ulët. Po, te kemi çuar vetë te krijesi na ka kriju Zoti, domethënë. Sa poshtë kemi ul veten tonë, domethënë, sa që varemi. E kemi lëshuar. Ke një drejtorllëk, ke një drejtor, ke një që është i emëruar për X parti, ke një ministër, ke një deputet, ke një kryeministër, ke një Kupton çfarë niveli e kemi çu veten. Po, kjo është për dy lek, për një rrogë apo ku di unë për një makinë, sa do lloj vlerë të ketë ajo më. Po. Pra ai ty të ka blerë më, ti je shit më bu. Mim, ai ka blerë një. Del ai aty. O, po mos u fut ti edhe ku di unë çka kishe thënë, mos e ngre zërin. Kush je ti më? Ai hyri fuqishëm, edhe ashtu hyri. Ju jeni të gjithë mashtruesa. Kjo është hyrja më e bukur. Që ka një zemër më valla. Sepse është reale, janë mashtruesa. Duan ta tallin këtë popull, ta talendisin, ta bëjnë dhe ata pak që kanë ngelur këtu ti ti prezent. Dalin aty ato me këmisha. Kush fryhet më shumë, kush orën më të shtrenjtë, kush varsen me tregu këtu ke.